Shqiptarët mund të krenohen pas disa vitesh se dhe ata ka një kompani që prodhon supermakina, të paktën kjo është ëndra e një shqiptari që jeton në Gjermani, që Ndrim thatë që është bëri famshëm në botën e admiruesve të automobilizmit pasi dizenjoi një projekt për një supermakin Porsche. Me sa duket, suksesi i ka hapur oreksin që Ndrimit, i cili tashmë synon shumë më lart, si pas disa medjave ndërkombëtare të specializuara në fushën e automobilizmit, që Ndrim Thaçi ka dizenjuar supermakinën e tij të parë, të cilën është zotuar se nuk do të mbes vetëm në letër, por që së shpejti do ta nxjerrë në rrugë. Thaçi ka planifikuar që ta kthejë në një realitet supermakinën nëpërmjet kompanisë së tij Arera Automobil. Sipas Thaçit, pas kompletimit të projektit, kjo makinë do të kthehet në supermakinën e parë shqiptare sipas standardeve ndërkombëtare me emrin Illyrian Pure Sport. Edhe pse dizajni i makinës është bërë plotësisht nga Thaçi, ai shprehet se ka pas tij një grup inxhinierësh dhe specialistësh. Supermakina e parë shqiptare duket se ka detaje në trup nga makinat italiane dhe si gjithë supermakinat, ajo do të prodhohet me fibra karboni. Ekipi i tij ka krijuar tashmë disa detaje të makinës që do të ketë një fuqi marramonse prej 850 kuaj fuqi, me një kamion automatike 3-mek me 8 marshe që jep një shpejtësi maksimale prej 375 km/h. Ndërsa 100 km/h për 2.7 sekonda, për momentin Illyrian Pure Sport është thjesht një vizion, por mundet që në pak vite të kthehet në realitet.